Do ndalesh edhe pak të pikërish të promovimi i parë, mi qënë se po e cekë si një kujtim base që nuk do të arro shkur, besoj. Dhe një personi cili pikërish të ka zgjatur dorën dhe që sot vazhdon të përmendësh me kaq entuziazm dhe me kaq dashamirësi, është pikërisht profesori, akademiku Ali Aliu. Këta njërës nuk harrohen, njërësit e parë që të zgjasin dorën. Unë, profesorin Aliu, atë ko me përnëja si gazetarë në gazetën Fakti, si shtë thashe dhe në farë, edhe si me droje, këshu ja dhëroj një libër me një shkrim. Me një kompleks të madhë, besoj. Me një frikë, me një droje, se qa kam shkryva dhe qa kam bërë, se isha shumë i rinë atë moshë, isha ende student. Ai e kështë lexuar me një shpejtësi të jashtëzakonshme dhe me një analizë që unë nuk e pasova dhe më merë në mëngjes edhe më thotë gjumashku i Orçlente. Thotë e lexova librin me shumë knaqësi, thotë edhe më thotë më pëlqeu shumë, thotë edhe ti do ta vazhdosh këtë rrugë, thotë se ne kemi shumë pak poetë dhe kemi nevojë për poetë. Në base, dajmë kjo ishte ajo momenti ku vendoset se kahja jote do jetë kjo? Kahja jote e jetës do jetë të tërsia? Apo e kishe menduar edhe pak më erët? Tani, artët në përgjithësi më kam përqirë të gjitha, më kam përqirë dhe muzika, më kam përqirë dhe piktura, më kam përqirë dhe letërsia. Letërsia dhe diçka më shumë. Edhe kjo ishte një diçka shumë e bukur, më thonë, ta dëgjosh nga një njeri si që është akademik Ali Aliu. Pas ta lexove edhe një shkrim të ati, në thënë që ishin fjalet më të mira.